me kryesisë LDK-s Sabri Hamiti. Zotë Hamiti, faleminderit Muhamet Hamiti, kërkoj ndjes. Faleminderit shumë për kohën. Ju faleminderit ju për ftesën, bëhet një hyrje interesante, saktë dhe përmbledhëse, kur folet për moshën e udhëhecësve tanë të Lidhjes Demokratike në rastin e Rrugës dhe të Kosovës, po edhe të Abdigjikut në këtë rast. Ka edhe një diçka tjetër interesante, unë kam qenë 20 vjetë majri se Ibrahim Rrugova, ndërsa jem paka shumë 20 vjetë majmo se më se Lumir Abdigjiku. Kjo ka vëzën për LDK-n historike dhe aktuale në një njërë, masi po plasim për... Po dhe këtë doja të bëja kështu, si në hyrje, pikrësht ju mund të bëni atë paralele historike, pasi jeni nga atëherë dhe tani, qëfar të përbashte ka sot LDK-ja nga themelimi, natyrisht evoluimi është gjë e natyrshme edhe e pashmangshme, por qëfar ka të përbashkë këtë sot, nëse mund të themi ato si pika kryesore? E përbashkë është që është parti shqiptare, demokratike, jo komuniste, bile Lidha Demokratike, kër është themeluar para 33 vjetësh, ka qenë formacion i parë politik shqiptar, pa them për pas luftës, antikomunist. Dhe kjo s'ka qenë gjë e lehtë, sepse bëhet fjalë për vitin 1989, që është historik për Evropën, për rënjën e Perdes së Hekurt, ma sakt, sa vite, 45, sa komunizmi kishte bërë kërdi në lindje, duke përfshirë edhe në Jugoslavi edhe në Shqipëri, po i flasë për të dyat, për shkakun se Kosova dhe Shqipëria shqiptarë në të dyave dhe gjithiu i vojtën pasojat e komunizmit. Dhe Kosova ishte në pikën dhe më të ultat në historinë e vetë pas luftës e dytë botërore, sepse kishte humbur autonomin e karakterit po qëmë federal, atë statusin federal, kishte një udhëheqje po që thunë komuniste në që po firon të shkaku edhe i presionit që vinte nga Serbia, kishte gati një dekadë të përkeqësimit të situatës e shqiptare, por kishte në ato vitet fundit të viteve të dhjeta një elit shqiptare, po që i kulturore, edhe tjetër fare që u bë gradualisht zëri i shqiptarëve të Kosovës. I tili ishte Ibrahim Rrugova, ka qenë kryetari shoqatës shqiptarëve nga vitin 1988, u bë kryetari Ligës Demokratike nga vitin 1989, në moshën që ju e përmendit, dhe drejtoj, jo vetëm LDK-n, po Lëvizjen, po Liri, Pavarësi dhe Demokraci. Qka ka të përbashkët dhe ku janë dalimet? E përbashkët është këj vizion për Kosovën e pavarë dhe sovrane, për Kosovën si përhershmëri, Kosovën demokratike, të integruar në BE dhe në NATO. Dhe më thonë, një pjesë e madhe, po themi, këti vizion është përbushur, por jo i tëri, kam betur punë dhe këtë do të bëndë të mësë mirë për Kosovën Lidha Demokratike e Kosovës, që është në themelet e shtetësisë e Kosovës. E binomi LDK Rrugova janë në themelet e shtetësisë e Kosovës. Rrugova është ati themeltari shtetit të Kosovës. Po, është dhe kjo shpreja ikonike, Kosova shteti pavarë sovran, integruar në NATO dhe BE dhe miqësi të përhershme me SBA-n. Kur përmendet themelimi i LDK-s, përmendet edhe